E falenderojmë dhe madhrojmë Allahun fuqiplot. Vetëm atij ja shprehemi falënderimet më të mira, më të ngrohta, më të përzemërta. Përshëndetje, selamet qofshin për Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, lutëm që të jeni shëndosh e mirë, lutëm që i madhi Allah Dhul Gjelal të adhuroj juve, neve dhe gjithë besimtarve, gjithat mirat e kësaj dite gjigante madhështore ditës e gjuma. Lutëm që kjo dit të dëshmaj për neve në këtë bot dhe në botën tjetër. E lutëm që kur njëherë mos të dëshmaj kundër neve në këtë bot dhe në botën tjetër kjo dit madhështore ditë gjumaj. Të dashurit e mi jemi të gëzuar, sepse besimtari në shpirt, në zemër, në palc, e ka gëzimin, e ka harmonin, e ka lumturin, e ka dashamirësin, e ka respektin, e ka mirëkuptimin, e ka faljen. Jemi të gëzuar, si asë njëherë më parë, që jemi shëndosh e mirë, që na ka zgju mëngjesi sodit, shëndosh e mirë, me ushqim të mjaftushëm për ne dhe për familjen tonë. Na ka zgju i madhi Allah Dhul Gjelal duke qenë neve të sigurt. Nuk e ulmi kokën para as kujt. Jemi të lirë për të dalë, për të folë, për të bisedu, për të taku, për të kry shërbime, gjdo kund, sepse jemi të sigurt se as kënd nuk kemi ofendu, nuk kemi sha, nuk kemi shantazhu, nuk e kemi kriju nër skamza, nuk kemi therë, nuk kemi ofendu, nuk kemi vra, nuk kemi bë asë gjëtë në gjajshme. Dhe për këtë arsye jemi të kënaqër, elhamdulillah. Të doshurit e mi, po filloj me fjallën e të madhit Allah Dhul Gjelal, që thët në Kur'anin famëlartë, o ju që keni besu, o ju që keni besu Zotin e madhneshëm, bëni sejde dhe bëni ruku pa undo Zotit Dhul Gjelal. E vetë mja gjë që përmes përkulljes të ngrit është sejdja. E vetë mja gjë që përmes përulljes ndaj Zotit në tokë të ngrit është sejdja, është rukuja, sepse ti dhe une po ju përkullemi të gjithdijshmit, ati krijusit, absolut, ati gjithdijshmit të plët fuqishmit, të madhit Allah, gjellësha në huë gjellë gjellalu. Për këtë jemi pa mas të gëzum, që jemi besimtar të madhit Allah, Dhul Gjelal, dhe kemi fillu ditën me namazin ndaj Zotit Dhul Gjelal, me falenderim ndaj të madhit Allah Dhul Gjelal, dhe do të vazhdojmë kështu deri në mbrëmje kur ta vendosmi kokën tonë në jastak me elhamdulillahi rabbil alamin për gjitha këtë dhunti që na i ke dhënë, dhe duke u pajtu plotësisht me caktimin e Zotit Dhul Gjelal që e bën ndaj neve, sepse neve i besojmë e kemi një rregull. Caktimi Zotit ndaj nesh është drejtësi. Caktimi Zotit ndaj nesh është drejtësi. E i madhi Allah Dhul Gjelal po thot, o ju që keni besu, bëni ruku, bëni sejdë dhe bëni hajër që të shpëtani. Si kur po donë Zotit Dhul Gjelal të ndërlidh dhe duke mos e shkëput fare heqë, namazin me hajrin, namazin me veprim, namazi duhet të reflektoj, namazi duhet të përmirësoj, namazi duhet të marrë ty shembull, namazi duhet të ban ty pikë referince për mbar njerëzit që sillen rreth teje,
Namazi duhet të krenaj, namazi duhet të rregulloj të menduarin tënd, namazi duhet të rregulloj të folurit tënd, namazi duhet të rregulloj veprimin tënd, namazi duhet të rregulloj sjelljen tënde me prind, me bashkëshortë, me evlad, me njerëz në përgjithësi. Namazi duhet të reflektoj në çdo pore të jetës tonë, edhe vetëm atëherë kur namazi të reflektoj pozitivisht, neve kemi me u bën qërshim bitort në gjitha porët e jetës dhe veprimtarisë tonë. E inshallah Allahu Dhul Gjelal na bën nga këta. Të dashurit e mi vëllëzër dhe ju motra, kur e ndërlidha i madhi Allahu Dhul Gjelal namazin me hajrin, donë që neve të na plotësoj. Dikon Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam po reflekton dhe po jep një mesazh aq madhor sa që neve këto ditë po na vduhet. Çdo njeri prej neve ka një hall, ka një dert, ka një sëmundje, ka një dhimbt, ka një familjar që nuk është mirë me shëndet. E Allahu Dhul Gjelal po thot thuju, shëroni të sëmuarit e juaj me sadaka. Shëroni të sëmuarit e juaj me sadaka. Po, sebepi legjitim, mjeku. Po, gjithherë, sebepi legjitim, ilaçet. Po, gjithherë, po, sadakës në emën të atij problemit që e kemi neve, e i madhi Allah Dhul Gjelal më na i shëru familjarin tonë. E i madhi Allah Dhul Gjelal me i dhonë barsi familjarit tonë. E i madhi Allah Dhul Gjelal me i dhonë barsi familjes tonë. E i madhi Allah Dhul Gjelal me i dhonë barsi biznisit tonë, punës tonë, veprimtarisë tonë. A, mos e harroni këtë regullë. Shërani të sëmuarit e juaj. Shërani çdo plagë që mund ta keni përmes sadakës që e jepni për të madhin Allah xhaleshanuhu e xhalaluhu. Zoti në këtë botë me drejtsinë e vet njerëzit i ka bërë në gjendje të ndryshme. Ha? Drejtsinë që e ka i madhi Allah, njerëzit janë të ndryshëm. Kemi të sëmurë dhe kemi të shëndosh. Kemi të varfër, kemi të pasur. Kemi njerëz të njohur, kemi njerëz jo dhe aq të njohur. Kemi njerëz me halle, e kemi njerëz më me pak halle. Pa halle s'ka asnjë njeri, asnjë njeri. Pa dert nuk ka asnjë njeri, ha? Pa probleme, pa sfida, nuk është asnjë njeri mbi rruzullin të kësor, ha? I bëri të ndryshëm që ta kuptoj njëri tjetrin. I bëri të ndryshëm që ta kuptoj njëri tjetrin. Disa njerëz mendojnë sa ata që s'kan halle e derte, Zoti i don. Gabim i madh. Disa mendojnë se ata cilët nuk kanë dhimb, nuk kanë smundje, nuk kanë probleme, a nuk kanë derte, Zoti këta njerëz i don. Ha? Gabim të dashurit e mi. Firauni ka qenë kriminali më i madh i rruzullit toksor. Nuk do të mund ta zaventsoj agresivitetin e tij, zullumin e tij deri në ditën e kiametit. Askush mbi rruzullin toksor, si kur ka qenë Firauni. Mirë po ati njeriut, kur koka nuk i ka dhimt. Me këtë gjuën tënë të lokalet sodit, thojmë, kur paracet nuk ka pi, si që pim na, ka 2-3 herë në ditë. Kur nuk ka pas këtë dhimbje, pse të dashurit e mi, sepse Allahu Dhul Gjelal i ka të reguën atina, se në këtë botë do të sigurojmë nga këto gjëra që i sprovojmë besimtarët, njerëzit e ndershëm, njerëzit e ndërgjeshëm, njerëzit e përgjeshëm, njerëzit pozitiv, njerëzit familjar, njerëzit e mirë Zoti i sprovon. Njerëzit e mirë Zoti xhaleshanuhu e xhalaluhu i sprovon. Është mëshirë e Zotit të sprovosh. Allahu ka lëshuar rahmet mbi teje në qatë moment që të sprovën. Falenderoj Zotin. Në qatë moment që të sprovën.
Zoti ashtu derdh, mshirë, mbi teje, sepse kështu zbutën zemrat. Sepse kështu e ndjen nevojën për Zotin Dhul Gjelal. Sepse kështu Zoti Dhul Gjelal do më të përgadit për gjenetet e të madhët Allah Dhul Gjelal. E ai ka thonë, e dëni gjenetin e nuk dëni me usprovu, e dëni botën tjetër takimin me Zotin e nuk dëni me pasën dhimt, mërzi, stres e ngarkes. Jo, kretë këto kanë më të kaplu, ama besimtari din me i menagju, besimtari din me i kanalizu, besimtari din me i drejtu nga fuqia absolute e të madhët Allah Dhul Gjelal. Dhe në atë moment që ta ndje një frik, një pasiguri, një dhimt, një mangësi, a i thët, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na të Allahut jemi dhe të kaj kemi për të këthy. Neve jemi krijesa që na ka kriju Zoti. Ai kofsh mi fal ka përgadit për neve atë që ka përgaditën. E dashurit e mi, profeti Muhammed apo profetet e Zotit gjithë në përgjithësi kanë pas halët të ndryshme, dhe të njëtën ku i kanë ditë kretë halët e njerëzve. Kja shumë e rëndësi. Si kur përdonë Zoti Dhul Gjelal ati që ufsh mi falë, më në thonë, o ti domaqin i shtëpis, o ti imam i gjamis, o ti pres i një fshatit, lagjës, komune apo shtetit, ha? O ti, ti dush mi njëftë kretë halët e njerëzve. Nëse dënë me ukoni sukses shumë, ti dushmi njofë kitë halët e njerëzve. Nëse dënë me qeni sukses shumë, ti dushmi nejtë me njerëzit e këtilë. Nëse dënë ti me qenë fakturë, ti duhësh me i ditë mangësit e njerëzve. Nëse dënë ti me ju ndimu njerëzve, ti dushmi avdit dhimët njerëzve. Ha? Vetëm atëherë kemi u koni një sukses shumë. E profetet e Zotit krejt halët e njerëzve i kanë ditë. Fatkecia sodit është që një pjesë bukure madhe e prisave në përgjithësi nuk i din halët e masës. Dhe ata mendojnë që shjetojnë ata në bollok, krejt kanë me bollok. Që shjetojnë ata në fllat që si rrok dili kur, krejt janë do të thotë kështu. Që shi zgjidhin problemet e veta me shpejtësi, mendojnë se krejt i zgjidhin në këtë formë. Jo, nuk është kështu. Po ti duhesh me nejt me halët e njerëzve. Më ka pëlqy shumë, e shumë pak është e ekspozume kryeministrja e Singapurit. Shumë pak është e ekspozume. Aja është një Angela Merkel e parë, kja është e dyta e Gjermanisë, aja është e para. Aja është një fetare, aja është një nonë me mbules, aja është një motër me mbules, aja është një bashkëshorte e dikuj me mbules, aja është një nonë, një edukatore perfekte e fëmijëve të vetë, po aja është një përgjithse perfekte që rruzulli toksor nuk e ka. Aja për çdo dit e fal namazin e sabahut në xhamin kryesore të ati vendit dhe ullet me burra, me gra, me fmi, me tri e me treja, ha? Me krejt masën për çdo dit ta kem me popullin. Kush don me ardhë me kajt një dert, aja vjen edhe për para i del, nuk ka nevoj me prit në rezidencën e saj, në kultuqët e saja, mirë po me bashkë bisedu me masën e vetë. Për që ta nësët, pasaporta ma e fuqishme ashtë e Singaporit, gjedibia për kokt banorit, ma e fuqishme ashtë e Singaporit, aspektet ekonomikesh, intelektuale, shkencore, e të ngjajshme, janë matë fortat atje. E di kushe o thejqat ven, një gru,
Një gru. E të këtila duhet me qenë edhe i këtilë duhet me qenë besimtari, duhet me komuniku me masën, duhet me ullë me masën. Të doshën vitë me, duhet të atregoj një sekret për t'ju dhonë shembol të gjithë masës. Kur ka marrë dhune imam këtu në këtë gjami, nuk e kam njoftë rrethin dhe njerëzit. Mirë po kam fillu me utaku me njerëzit, me bashkë bisedu me njerëzit, edhe me i pyt njerëzit që i njofësha pak a shumë, mi thonë, kusha i smund bre pe i gjematit tonë, hajde shkojmë ta vizitojmë. Kush ka ben i gzim nga gjematit unë, hajde me shkojmë tja urojmë. Kush ka një ras vdekja, hajde shkojmë ta ngushlojmë. Kush ka një dorë, thëmë, hajde shkojmë edhe aty ta përgëzojmë, dhe thot atë njëri. Edhe kështu ka fillu duke u rritën rrethi dhe afërsia me masën. Në distancë nuk kryhen punët, po vetëm duke u ullë, duke bashkë bisedu, edhe duke u bashkë dakortu për punët cilat na presin në të ardhmen. Kështu, dashurit e mi, do t'i ngjasojmë bletës, që ajo e ban punën me ato të vetat aty që i ka. Për këtë, Ibrahim alayhi salami, pejgamber i Zotit Dhul Xhelal, ka qenë nga pejgamberët më bujarë. Nga pejgamberët më bujarë, çdo ditë në shtëpinë e tij kishte nga një mysafir. Për çdo ditë u ushqeke një hallëxhi në shtëpinë e tina. Për çdo ditë ishin ato shtëpitë e prisave tonë. A janë të këtila? A janë të hapura? A bashk bisedojnë me masën? A i ftoj njerëzit në shtëpi, apo i ftoj në restorant? Apo i ftoj në do thot dikon tjetër? Dashurit e mi, shtëpit e prisave duhet të jenë të hapura. Duhet dyrët e prisave duhet të jenë të hapur. Familja e prisit duhet të jetë e përgaditur që në shtëpin tonë, ka me ardhi gëzuari, ka me ardhi mërzituri, ka me ardhi pasuni, ka me ardhi varfëri. Në familjet e tona duhet me qenë përgaditura për këtë punë. Për çka e ke bërë djalin Hoxhë? Dyrë duhet më konë të hapura. Për çka e ke marrë burrin Hoxhë? Dyrë duhet më konë të hapura. Për çka e ke qenë vëllain për Hoxhë? Dyrë duhet më konë të hapura. Nuk guxon në shtëpinë e prisit sash këto. Nuk ka mundësi, do thot kjo. Jo, ka mundësi kjo. Dyrt hapora. Për çdo kënd. E njofte, nuk e njofte. Për marë shambull vetin. Për të marë, do thot, shambull të tjerët. Të gjithë, ata do thot, cilët janë prisa. Neve duhemi me komuniku me masën. Shpijen e prisit duhet me ditë gjemati. Duhet me ditë masa. Jo vetëm këmi avdit shpijen atyve. Ha? Po shpijen e prisit duhet me ditën masa. Ibrahim alayhis salamin e kemi shembull. Dera ati gjithmonë e hapur për njerëzit hallëxhi dhe për njerëzit me nevoja të veçanta. Musa alayhis salam kur udhtojn me ditë pa ngron, pa pi, profeti i Zotit do dashurit e mi, nuk kishte truproj. Nuk kishte makina speciale për ta përcjell. Ha? Kur udhtoj shumë ditë pa ngrënë papi, edhe në këtë gjendje kaq të rëndume psiqike, shpirtërore dhe fizike, Musa a.s. përsëri dy vajzave ju ndihmoj, ju shërbej për me mbushën ujin aty te kronit e bunari. Edhe pse ishte në këtë gjendje kaq të rëndume psiqike, fizike edhe shpirtërore, përsëri hajrin e ndërlidh me namaz. Sejdja jo në dashurit e mi duhet me reflektu pozitivitet. Për çka sejdja besimtarve sot nuk është duke reflektu? Sepse sejdja nuk jemi të bo hakri zolila, po jemi të bo për lojka. Për këta do të jemi të bo në sejdjën. Isa a.s. i shërën të verbrit, i shërën të smuarit. Ishte profeti Zotit, mirë po në shërbimin e masës. Po ashtu Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam kur nuk ka ndodh me jarë dikush të shtëpia, e Muhammed Mustafaja me këthy duar fat bësh,
kur nuk ka ndodh sallallahu alaihi wasallam. Pse? E pasi erdhi shpallja, ajo trëndet, u frigu e u mërzit, se në shpellën Hira i ka ardhur një krijesë në formën e vet gjigante. Sa që profeti Muhammed alaihi salatu wasalam s'ka mundësi për ta perceptu, është frigu, ajo krijesë ka shtrëngu fart Muhammed Mustafan, dhe i ka thonë letëza mësa, ja ka zbrit zoti fjallët e para kaptinës Ikra, deri sa vjen posht nga shpella Hira të bashkëshortja vet Hadigje. E bashkëshortja do tjetë e atil që është qëtësi e shtëpis, rahati e shtëpis, ombrel e shtëpis, siguri e shtëpis. Bashkëshortja do tjetë për plot pozitivitet, për plot dashuri, për plot afërsi, për plot dhemshëri, për plot mëshirë, për plot afërsi, për plot falje, për plot mirë kuptim, për plot tolerancë, e këtil duhet jetë bashkëshortja, o ju tri, bashkëshortje të këtila për zgjedhni për vetë vetën e juj, sepse jeta bashkëshortore, apo martesa është vendimi ma madhori i njeriut në jetë, mas besimit në Zotë. Nëse me aty të rrezë, pozitivisht, krejt jeta ka me ukane jotja e lumëtur, për plët harmoni ka me pas, kanë më të ardhë dhe vladët e hajrit, kanë më të urrit të edukum, të kulturum, të emancipum, të afër, tolerant, të këtil, për plët ndjenja e dashuri, ka me pas në atë shtëpi. Nëse me bashkëshorët e dështon, ka dështu jeta jote, ka dështu dynjaja jote, ka dështu profesionit, ka dështu angazhimit, e do të dështon, nëse ju përshtatës asoj, edhe ahiretit, edhe gjenetit. E Hadigja e priti Muhammed Mustafan me dashurin matë madhe. I lodhur, i friksum, i raskapitur, i stresum, erdha mbulam. Edhe nuk i dul për para, mi thonë, po qatë ka ndodh me ka je fjaliot, je fjalios e reja, po dëshjo jo, mbulam, e mbulaj. E ma vonë, mas i u qetsu, i shkoj afër dhe i tha, qka të ka ndodh dhe Muhammed, me butësin matë madhe, qka të ka ndodh, qka mu jone më të ndimu, më të qetsu. Thoj bashurtja ime, duke që ndruë në shpelën Hira, ka arë një krijesë gjigante, më ka shtrëngu fart, edhe më ka thonë letëza, mësa, studio, ja ka ngrit batanien qebën, edhe i ka thonë ngritu, ngritu, se vallahi, ti je njeri i mirë, kur zoti nuk të hupë tyje. Njeri unë i mirë, kur zoti nuk e hupë. A ka me pos sfida njeri unë i mirë? Plët sfida ka me pas njeri ju mirë. Dhe zatën, njeri ju i mirë s'përvot. Ngritu, se ti e don njeri ju në halëgji. Kush e don njeri ju në halëgji, Allahu kur s'ko me humbë, ko me i bëzë gjithje, ka se kujton heqaj. Ngritu, se ti e don jetimin. E don jetimin. Ata të cilët e dojnë jetimin, e levatojnë jetimin, e përqafojnë jetimin, i ndimojnë jetimin, janë krah jetimit, Allahu kur nuk i humba ta. Ngritu, se ti e do në dvarfrin, ti kur nuk ngopësh, nuk të knoqë ushqimi tyje, pa e po që edhe i varfëri është ngopën. Ngritu, se ty kur nuk të humbë Zotë e Dhul Gjelal, ngritu, o Muhammed, se ti e njeri moralshëm, njeriu në moral shumë kur nuk e humbi madhe Allah. Njeriu i moral shumë gjithmonë ka me triumfu dashurit e me. Kur Zoti Dhul Gjelal nuk e humbi, ngritu. Dhe për këtë profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, ndimën më të madhe që ma ka dhonë mas Zotit i kufsh mi falë, është bashkëshortja ime. Ndimën më të madhe, edhe për këtë na thojmë sot, e vërtetume, mas një bashkëshorti të sukseshëm,
fshifët një bashkëshorte e sukseshme. Mas çdo njeriu të sukseshëm është një ushtar i fshehtë që quhet bashkëshorte. Dhe për këtë neve nuk ndalemi gjithmonë dhe nuk kemi më ndalë duke ju thonë të rive, o përzgjedhni ato që janë të lidhura me Zotin, o përzgjedhni familjare, o përzgjedhni të shkollume, të emancipume, o përzgjedhni me tipare, me vlera, morale, mos ju mashtroj ngjyra, mos ju mashtroj gjatësia, mos ju mashtroj pasunia, mos ju mashtroj prejor dhe asaj apo kësaj, mirë po let ju mashtroj morali dhe sjellja e saj, si kur që i thojmë njëjt edhe vajzës që ta përzgjedh një djalë të këtijel. Të dashurit e mi, Zoti e përgadit ti, e përgadit për të bërë mirë njerëjun. Njerëzit e mirë nuk janë rastësisht. Si janë rastësisht. Ky miri e ka pas një babë, një nonë, shumë të mirë. Ka pas një gjysh, një gjyshe, shumë të mirë. Këta nuk janë rastësisht të mirë, aksidentalisht të mirë, nuk janë. I edukumi, i kulturumi, nuk është aksidentalisht. Mbra pa ti, ka pas prind, ka pas gjysh, ka pas familjar, njerëz, do të që janë konën të mirë. Të gjithë profetet ishin të njohur për kontributin e tyre në shoqëri. Dhe të gjithë të mirët, herdo kurdo, kanë me unjohë për kontributin e ti të hajrit për këtë botë, për njerëzit e kësaj bote. Profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam thoshte, më i miri njerëzve është më i dobishmi për njerëzit. A bëdoni cilë është njeri ju më i mirë? Më i miri është që ai cili është i dobishëm për njerëzit. Bëni mirë, sepse punët e mira ju mbrojnë nga një vdekje e ligë, e keqe. Thot profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, duke bo mirë, Zoti ta run imanin në fundin e jetës tone. Duke bën mirë, Zoti Dhul Gjelal të run edhe ta jep një qetësi, një rahati për dalë për kësoj bote. Nuk është e lehtë për dalja për kësoj bote. Për njerëzit cilët gjithmonë kanë qenë në vazhdimësi të mirë, Allahu Dhul Gjelal ka me javletuën ata. A? Për këtë, betohem se me doshur, më të doshur për mua, thëkje profeti Muhammed alaihi salatu wasalam, do t'jenë ata nevojtarët. Ata nevojtarët do t'jenë ma doshërit për mua. Dhe ju thëkje, bëjë një dua sallallahu aleyhi wasallam, thëkje, o Zot, o më rinjall me njerëz me nevoja dveçanta. E që si njerëz o më rinjall. O Zot, o më rinjall me filan milionere. Ju, s'ko me posë si fjallë. S'ko me posë kësi ma vete. O Zotë më rinjall me fila njerën e famshëm, ha? Që i ka 1 milion lojka. Jo, më stakë fërë Allah. O Zotë më rinjall me atë njeri që ndështë as ka posë mundësi, kur lip me banë. A mu ka qeni pastërt, ka qeni dashamirës, ka qeni njeri familjarë, ka qeni njeri që ka prodhu pozitivitet, ka qeni njeri i cili ka nderu, ka doshtë, është ullë me plakun, me të rijun, me diturin, me të paditurin, me të posunin, me të varfërin. Unë zëtu më rinjallë me këta. Ha? Kështu ka thonë profeti Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Lëmë për njerion që Zotë e bën qeles të hajrit. Mjerë për atë që është qeles i së keqës. Nëse je qeles i hajrit, i çdo profilit, falenderoj Zotin. Muslimani nuk është i kufizuar vetëm për vetën e ti. Nuk është e mjaftueshme veçonë në më konë mirë. Gabim është. Jo, të tjerët me u konë mirë. Edhe të tjerët me u konë në mirë. Zemrat e njerëzve nuk pushtohen me forcë. Ato pushtohen me mirësinë ndaj tyre. Dashurit e mi, nëse donë dikush të gjynjëzohet para teje, ka mu gjynjëzu vetëm atëherë kur ta shehë dukatën tënde, kulturën tënde, formimin tënde, nivelin tënde, dashamirësinë tënde, vizionin tënde, socializimin që e ki, do të thotë me njerëz, duhet cilat i banë për njerëz,
shërbimet që ja ban njerëzve, mos falni, ka tash me fol sot. Duhet me fol vepra jon, ha? Puna jon do të thotë duhet me folën. Njeriu është sikur shiu. Dhe do të jetë këtill, sikur shiu. Ku do që të bjen? Ka me sjell gjallëri dhe fryt dhe mbarësi. I këtill duhet jetë njeriu. Ku do që gjindet? Me bo vendin, jo me kërku vendin. Ha? Unë për shembull kam një problem. Hajde me hi imam. Jo, pse? Në qytet po du më konë një imam. Po në qytet është një gjami, be burë. Ha? E kërkën vendin, nuk qënë pesh a jenë qytet, a jenë katon, a jenë logje, a ku je, ku shërben, veç qënë pesh, qka je të bon? E kjo, këtë fjallë, këtë slogan, mos e arroni, mos e kërkoni vendin, po bëje vendin, ku dhe që t'jesh, që e bën vendin, që kryen kushte, që ja jep hakun punës tane, Allahu ka më cilë bereqet. Allahu na përdor për hajrë dhe për të mirë, walhamdulillahi rabbil alamin.